cili ndjek nga afër punime që mbaj asamblea e ditës sot. Me Ergys edhe njerë të ndojt lidhe me ty, shpresoj të dëgjohem të këty? Po, përshëndetje dhe të kaloj linjen. Kryeministri Edi Rama, sot me statusin e kryetarit të Partisë Socialiste, ka zgjedhur Durrësin për të zhvilluar mbledhjen e Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste, një mbledhje e cila ishte parashikuar prej javësh kjo e forumit të lartë të kësaj force politike. Një mbledhje e cila do të fokusohet tek organizimi i Partisë Socialiste në teren. Agenda parashikon që fjalën hapse të mbaj kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama, më pas do të jetë sekretari i përgjithshëm Blendi Klosi, i cili do të raportoj për sa i përket procesit të rienergjizimit të Partisë Socialiste, si edhe për të evidentuar problematikat, zgjidhjet e problematikave të vërejtura gjatë këtyre javëve të fundit të kontakteve të zyrtarëve të lartë të Partisë Socialiste në organizatat bazë të kësaj force politike. Më pas do të kemi diskutime nga ana e të gjithë antarëve të Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste. Në këtë Asamble Kombëtare të Partisë Socialiste pritet të miratohen dy udhëzime. Së pari, udhëzimi për zgjedhjet e brendshme në Partinë Socialiste dhe udhëzimi i dytë për zgjedhjet e delegatëve të Partisë Socialiste për kongresin e qershorit të kësaj force politike. Do të jetë pjesë e këtij udhëzimi të dytë edhe procesi i zgjedhjeve për bashkëkryetare të organizatave dhe këshillave të Partisë Socialiste në bazë. Pritet që fjala e kryetarit të Partisë Socialiste Edi Rama të jetë e hapur për mediat dhe është pjesa të themi më kryesore, pasi krye socialisti Edi Rama do evidentoj gjithçka ndodh në terrenin e Partisë Socialiste, marrë në konsiderat faktin se kjo forcë politike me mbledhjet e Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste, të cilat janë zhvilluar për gjatë javëve të fundit, kanë ndezur motorët e organizimit politik në funksion të zgjedhjeve parlamentare të pranverës vitit të ardhshëm. Kujtojmë se gjatë javëve të fundit, vetë kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama ka marrë pjesë në disa mbledhje të organizatave të kësaj force politike në bazë. Në shumë qytete të vendit, kryet socialisti Edi Rama ka diskutuar për sa i përket organizimit, fuqizimit të organizatave të Partisë Socialiste, madje ka shpërndar dhe kartat e antarësimeve të reja në këtë forcë politike. Hapja e Partisë Socialiste dhe prurjet e reja në këtë parti janë dhe prioritet i leadershipit të Partisë Socialiste. Është një mbledhje e cila vijon organizimin e Partisë Socialiste në teren gjithmonë me fokus zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Nisidam. Mergus, për gjitha informacionet që përcove. Faleminderit ju.